السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masihu Premtullah Salam ka përshkruar fuqinë dhe ndikimin shpirtëror të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me këto fjalë. Ai thot, unë besoj që fuqia shpirtërore e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte aq e lartë saqë nuk i ishte dhënë asnjë profeti tjetër në këtë botë. Madje arsyeja kryesore e përparimit të Islamit ishte po kjo fuqi tërheqëse që gëzonte profeti sallallahu alaihi wasallam. Fjalët e tij ishin aq magjepse dhe ndikuese saqë e bënin për vete çdo që i dëgjonte. Ata që i tërhoqi profeti sallallahu alaihi wasallam me frymën e shenjtë, ai i pastroi shpirtërisht. Duke folur për ndikimin shpirtëror dhe ndryshimet të pastra që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shkaktoi sahabëve të tij, Mesihu Premtullah Salam ka thënë: kur i hedhim vështrim gjendjes së sahabëve, nuk gjejmë asnjë gënjeshtar në radhën e tyre. Ndërkohë arabët e asaj kohe gjendeshin në shkallën më të ulët. Ata besonin në idhujtari dhe u arrëmbenin pasurinë jetimëve. Madje merreshin me kusari dhe krenoheshin për veset dhe shthurjet e tyre. Pra, ata ishin zhytur në ndjurësi dhe mëkate funde krye. Por, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u soli një revolucion të tillë shpirtëror që nuk mund të gjendet në asnjë popull tjetër. Kjo mrekulli e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam është aq madhështore saqë mjafton si argument për mbar botën. Mesihu Premtullah Salam thekson se nuk është e lehtë të reformohet një person, ndërkohë këtu u përgatit një popull i tërë. Ata shfaqën shembullin aq të lartë të nënshtrimit dhe sinqeritetit, saqë u flijuan si dele në mbrojtje të asaj të vërtete të cilën e kishin pranuar. Me të vërtet, ata nuk ishin më toksor, por mësimi udhëzues dhe këshillat e urta të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishin ngjallur atributet qiellore. Kjo është ai modeli i Islamit që ne po i tregojmë botës. Ai vijon se për shkak të këtij Islami dhe këtij udhëzimi, Allahu i lartësuar i kishte dhënë emrin Muhammed, do me thënë i lavdëruar,
Pra Allah i lartësuar kishte dhënë emrin Muhammed si një profetësi. Ai u nderua me këtë emër në tokë sepse mbushi tokën me paqe, harmoni, morale të larta dhe vepra të mira. Ne shohim edhe sot se ata që veprojnë me panshmëri, atyre nuk u mbetet tjetër veç se të pranojnë faktin se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte gjetur një popull të prapëmbetur dhe të zhytur në ndyrësi, dhe ai u ndriçoi mendjen me dije dhe i bëri robër të Zotit. Para disa vjetësh, unë kisha takuar një studiues hebre, i cili mu shpreh se kishte vizituar xhamin Aksa në Jeruzalem, edhe pse hebrejt nuk lejohen të shkelin brenda. Ai më tregoi se shoqëruesi i tyre dyshonte se unë nuk isha musliman. Dhe unë gjithmonë shprehja diçka për ta bindur atë. Madje ai i recitoi edhe shahadetin La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kur përfundoi vizita, shoqëruesi më tha që ndonse ke recituar shahadetin, por unë nuk jam bindur akoma se je musliman. Tani që është përfunduar vizita e xhamis, të lutem më trego të vërtetën. Atëherë ky studiues ju përgjigj duke thënë që ke të drejtë. Unë jam hebrej dhe nuk jam musliman. Për sa i përket shahadetit, unë jam i bindur se la ilaha illallah, se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Unë besoj edhe në thënie Muhammadur Rasulullah, se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Sepse jam i vetëdijshëm për historinë e arabëve, dhe vetëm një profet mund të ndryshonte gjendjen e tyre, dhe jo ndonjë lider politik. Prandaj, pavarësisht a i bindem apo jo, unë pranoj se ai është profeti i Zotit. Pra, pavarësisht bindjeve të tij, ai nuk mohoi dot revolucionin shpirtëror që kishte sjell i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në Arabi. Nëse dikush studion me panshmëri jetën e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, reformën jashtëzakonshme që u shkaktoi fuqia shpirtërore e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atij nuk i mbetet tjetër veçse të pranojë se ai ishte profet i vërtet i Zotit. Mesiu i premtuar selam ka vënë në pah pozitën e lartë të sahabëve dhe reformën e jashtëzakonshme që ndërmorën ata në një shkrim. Ai thot: shikoni shembullin e sahabëve. Me të vërtet, tek ata mund të gjeni shembullin e të gjithë profetëve. Zotit i pëlqejnë vetëm veprat, dhe ata vërtetuan këtë duke u flijuar si bakti. Koncepti i profetësisë vijonte që prej Ademit alayhis salam, por ata nuk e zbërthenin dot njerëzit, pra njerëzit nuk e kuptonin dot, por sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam me shkëlqimin e tyre manifestuan sinqeritetin dhe besnikërinë e tyre. Nuk mund të gjejmë as shembullin e jetës së tyre plot mundime dhe sfilitje. Grupi sahabëve ishte jashtëzakonshëm. Sjellja e tyre ishte lavdishme dhe shembullore. Zemrat e tyre ishin mbushur me besim. Kur njeriu fillon të besojë, ai fillimisht sakrifikon parat, dhe kur përparon në bindje, dëshiron të sakrifikoj edhe jetën për hir të Zotit.
Duke nënvizuar pozitën e sahabëve, ai në një vend tjetër shkruan: La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah thot në Kur'anin famlart se njerëzit e tillë nuk i pengon as tregtia dhe as shitblerja nga të përmendurit e Allahut. Vetëm ky ajet është argument i mjaftueshëm se sahabët kishin sjell ndryshime të thella në jetën e tyre. Edhe perëndimorët pranojnë këtë fakt me habi, se si mundet që këta beduinet e ndatsak arritën një trimëri të tillë që është e pashembullt. Janë burrat që nuk i pengon as tregtia e as shitblerja për të përmendur Zotin. Pra, ata kanë përparuar aq shumë në dashurinë e Zotit, saqë veprimtaritë e tyre të përditshme, sado të dendura, nuk bëhen pengesë për ta. Pastaj shkruan: Robërit e Zotit janë ata rreth të cilit ai ka thënë: La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kur krijojnë lidhje të sinqertë besnikërie me Zotin, ai gjithmonë i shoqëron. Ky shembull mund të kuptohet nga gjendja e atij personi i cili ka fëmijë të sëmur. Kudo që të shkojë dhe çfarë do të bëjë ai, mendja e tij ngelet te fëmia. Po kështu, ata që krijojnë lidhje të sinqertë dashurie me Zotin, nuk e harrojnë në asnjë gjendje. Sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kishin krijuar një lidhje të tillë të dashurisë së sinqertë me Zotin, që nuk e harronin në asnjë situatë dhe nuk i tremte asnjë sakrificë që e bënin për hir të tij. Jeta e sahabëve është mbushur me shembuj të këtill. Hazret Khabbab bin Areti radhiyallahu anhu ishte një ndër sahabët e shquar të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur i afrua momenti i vdekjes, ai friksohej dhe druhej aq shumë sa që kërkoi të shikonte qefinin. Kur shikoi se qefini ishte prej një pëlhure të shtrenjtë, ai i u drejtua të afërmve të tij dhe tha: A do të më mbështillni me një pëlhur kaq të mirë? Dhe mbyutën lutët. Pastaj tha: Xhaxha i Profetit, Hazret Hamza radhiyallahu anhu, kishte vetëm një çarçaf që të përdorit si qefin. Çarçafi ishte i shkurtër. Dhe nëse i mbulonim këmbët, i zbulohet koka, e nëse i mbulonim kokën, i zbuloheshin këmbët. Atëherë, sipas porosisë së Profetit sallallahu alaihi wasallam, i mbuluam këmbët me fije kashte. Pastaj tha: Derisa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i gjallë, nuk kisha asnjë dinar me vete. Ndërsa sot, fal bekimit të tij dhe sakrificave të asaj kohe, Allahu më ka begatuar aq shumë, sa që vetëm në arkën e shtëpisime ka më shumë se 40.000 dirham. Allahu më ka bekuar dhe begatuar aq shumë, sa që druhem se mos fal ka shpërblyer veprat tona në këtë jetë dhe të privohem nga bekimet e jetës ahiretit. Kur i vinin sahabët dhe njerëzit e tjerë për ta vizituar në këtë gjendje dhe e ngushëllonin duke thënë që ndoshta ai do të bashkohet sahabëve të tjerë, ai fillon të qante dhe tha se mos kujtoni se i trem me vdekjes, por më trem fakti se ju më keni njëtësuar, më keni barazuar me sahabët e tjerë, ndërkohë ata janë në një shkallë aq të lartë sa që friksohem se a jam i denje për të qenë bashkë me ta. Ata sahabë që janë ndarë nga kjo botë para meje, nuk kanë shijuar pasurinë dhe të mirat materiale, siç kemi shijuar ne. Pra, niveli i druajtjes dhe frikës së tyre ishte aq i lartë, sa që veten e konsideronin gjithmonë të dobët
e vetmja frikë që e shqetësonte Hazrat Hababin radhiyallahu anhu ishte të fitonte pëlqimin e Zotit. Edhe pse shërbimet dhe kontributet e tij për fen nuk ishin të pakta. Hazrat Ali radhiyallahu anhu udhëhoqi gjinazën e tij dhe i bëri homazh me disa vlerësime historike. Hazrat Ali radhiyallahu anhu tha: Allah e mëshiroft Hababin, ai pranoi Islamin me bindje dhe besnikëri të plot. Bëri hijret dhe jetoi si një mujahid. Ai përballoi sprova të rënda me durim dhe qëndrueshmëri. Ata që bëjnë vepra të mira me siguri do të gjejnë shpërblimin te Zoti i tyre. Edhe Umeri radhiyallahu anhu e çmonte dhe nderonte Hababin radhiyallahu anhu. Njëherë kalifi muslimanëve Hazrat Umeri radhiyallahu anhu e thiri Hababin dhe e porositi që të ule në fronin e tij duke thënë: O Habab, ju meritoni të uleni bashkë me mua. Nuk besoj që përveç Bilalit dikush tjetër meriton këtë nder, sepse edhe ai ka hequr vajtje dhe tortura pas pranimit të Islamit. Hazrat Khababi radhiyallahu anhu u përgjigj: O prijes i besimtarve, sigurisht edhe Bilali meriton këtë nderim, por ai kishte njerëz që mund ta shpëtonin nga torturat e udhëtarëve. Prandaj Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu kishte paguar çmimin e tij dhe e kishte liruar atë. Por unë nuk kisha asnjë përkrahës që të më simpatizonte mua, që të më mbronte mua. Mos besimtarët më bënin tortura çdo ditë. Dhe njëherë ata më hodhën në zjarr. Njëri prej tyre, pre mos besimtarve, vuri këmbë në gjoksin tim, që të mos lëvizja, që të mos dilja nga flaka e prushit. Mu përzhit shpina nga afshi i nxehtë i prushit. Pastaj Khababi radhiyallahu anhu ngriti këmishën për t'ia treguar shpinën, ku dukeshin qartë vija të bardha të djegjes. Zjarri i kishte përsolluar lëkurën. Khababi radhiyallahu anhu gjatë jetës së tij mori pjesë në betejën e Bedrit, Hendekut dhe Uhudit. Pavarësisht këtyre sakrificave, kur ju afrua vdekja, ai trembe se vallë, a do të jetë i falur për Zotit apo jo? Hazrat Muadh bin Jebeli radhiyallahu anhu ishte gjithashtu një sahab i shquar i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai bënte dhe kryente namazet dhe e obliguara edhe të namazin e tahajjudit me ëndje dhe i zgjaste ato. Të afërmit të tij ja kanë përshkruar namazin e natës me këto fjalë. Ata thonë që Hazrat Muaz bin Jebeli radhiyallahu anhu lute dhe thoshte: O Zotim, në këto qaste të gjithë janë në gjumë dhe syt u janë mbyllur, ndërsa ti je i gjallë dhe i vetmjaftueshëm. Unë të kërkoj xhenetin tënd, edhe pse jam përtac dhe jam i dobët dhe jam i pakujdesshëm në veprat e mia. Jam i dobët dhe i pafuqishëm për të shpëtuar zjarrit e xhehenemit. O Allah, më udhëzo që të mbetem i udhëzuar edhe në ditën e Kiametit. Hazrat Muazi radhiyallahu anhu shpenzonte me bujari në rrugën e Zotit dhe nganjëherë hynte në burg për shkak të kësaj bujarie. Djali i Hazrat Ka'ab bin Malikut radhiyallahu anhu ka treguar rreth Muazit radhiyallahu anhu se ai kishte një lidhje të veçantë me Zotin. Hazrat Muazi radhiyallahu anhu ishte i pashëm dhe bujar. Zoti i pranonte lutjet
dhe i dhuronte çdo gjë që ai i kërkonte. Nëse hynte në borxh, Zoti vetë i krijonte mjete për ta shlyer atë. Zoti i kishte falur urtësinë dhe logjikën e shëndosh. Duke dashur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në besnikëri të sinqert, këtyre sahabëve u ishte ngjallur edhe dashuria e Zotit apo anësjelltas. Ata kishin zbuluar dashurinë e Zotit përmes frymës së shenjtë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Fuqia shpirtërore e profetit sallallahu alaihi wasallam u kishte sjellë një revolucion në jetën e sahabëve. Përndryshe, ata nuk do të linin shembuj aq të bukur të kësaj besnikërie. Historia ka shënuar një ngjarje nga jeta e Shammas bin Osmanit radhiyallahu anhu, e cila është bërë shembull në besnikëri ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ngjarje tregon nivelin më të lartë të sakrificës për Islamin. Lufta e Uhudit nëse na sjell ndërmend dashurinë dhe besnikërinë e Hazret Talhas radhiyallahu anhu, se si ai priti çdo shigjet me dorën e tij për të mbrojtur fytyrën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Na përkujton edhe trimërinë e Shamasit radhiyallahu anhu, i cili qëndronte si një mur për çdo sulm që i drejtohej profetit sallallahu alaihi wasallam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka krahasuar Shamasin radhiyallahu anhu me një shqyrtar i cili luftoi trimërisht deri në frymën e fundit si një mburoje për mua në fushën e Uhudit. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u rrezua në tokë pas goditjes së papritur dhe humbi ndjenjat, atëherë Shamasi radhiyallahu anhu akoma vazhdonte të kacafyte me armikun derisa u plagos rënd. Pas përfundimit të luftës, sahabat e sollën Shamasin radhiyallahu anhu të plagosur në Medinë. Hazret Umme Selama radhiyallahu anha tha se ai ishte djali i xhaxhait të saj, prandaj dëshiron të kujdesej për të në shtëpinë e saj. Por Hazret Shamasi radhiyallahu anhu vetëm pas 2 ditësh ndroi jetë nga plagat e marra. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi që Shamasi radhiyallahu anhu të varrosin rrobat e tij njësoj siç ishin varrosur dëshmorët e tjerë të Uhudit. Hazret Said bin Zaidi radhiyallahu anhu ishte kunati i Umerit radhiyallahu anhu, të cilin e kishte rrahur pikërisht për pranimin e Islamit. Kur Hazret Umeri radhiyallahu anhu e ngriti dorën që ta qëllonte, ndërhyri motra e tij dhe si pasojë u godit rënd. Kjo ngjarje e tronditi Umerin aq shumë saqë e nxiti për të pranuar Islamin. Hazret Said bin Zaidi radhiyallahu anhu shquhe për bujarin, zemërgjersin dhe druajtin e tij ndaj Zotit. Ai siguronte të ardhurat nga një trull që i kishte në pronësi, dhe prona e tij kufizohej me tokën e një gruaje tjetër, e cila kishte bërë padi në gjykatë se Saidi gjoja kishte rrëmbyer një pjesë nga toka e saj. Hazret Saidi radhiyallahu anhu refuzoi të kundërpërgjigje dhe i dorëzoi asaj gruaje gjithë pronën vullnetarisht. Ai gjithashtu tha se kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë se nëse dikush i merr tjetrit padrejtisht, qoftë edhe një pëllëm toke, në ditën e Kiametit duhet të mbajë barrën e 7 tokave. Prandaj unë nuk dua të përballem me këtë padi, as që t'i kundërpërgjigjem.
nuk dua ta akuzohem se kam përvetësuar padrejtësisht pronën e një gruaje, po ju them këtë, që të shkarkoj veten nga faji e nga akuza se kam dorëzuar pronësin nga frika. A i besonte në lutje, prandaj u lut që derisa ajo është mashtruese. Prandaj le të dënohet nga Zoti dhe të pësojë një përfundim të keq. Thuhet se asaj ju verbuan të dy syt dhe mbeti shembull për të tjerët. Sahabët i qëndronin besnik gjithmonë të vërtetës dhe nuk tuteshin prej askujt. Njëherë Hazrat Said bin Zaid radhiyallahu anhu ndodhe në xhamin qendrore të Kufës, ku ndodhe edhe guvernatori i Amir Muavijas. Guvernatori e priti me dashamirësi dhe nderim dhe kërkoi që Saidi radhiyallahu anhu të ule pranë tij. Ndërkohë aty erdhi një person i cili filloi të qortonte dhe të fliste keq rreth Aliut radhiyallahu anhu. Saidi radhiyallahu anhu u indinjua thellë nga sjellja e personit dhe nuk e fshehu pezmatimin dhe zemrimin e tij, me që qëndronte pranë guvernatorit, por ai tha se kishte dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se Abu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, Talha bin Ubaidullah, Zubair bin Awami, Saad bin Waqasi, Abu Ubaida bin al-Jarrah dhe Abdurrahman bin Aufi radhiyallahu anhum do të jenë në xhennet. Është edhe një person i 10 që nuk dua të përmend këtu. Kur e kërkuan me ngullën për ta përmendur emrin e 10, ai u përgjigj se ai është Said bin Zaidi, pra ai vet. Ai ka transmetuar edhe këtë thënie profetike se kamata më e madhe, do me thënë gjëja më e ndaluar, më e urryer, është sulm ndaj nderit të muslimanit. Sot, për fat të keq, muslimanët u kanë kthyer shpinë këtyre porosive të çmuara dhe nga shkalla kombëtare deri në çështje të vogla. Nuk druajnë as pak që të poshtrojnë nderin e muslimanit tjetër, duke mbrojtur vetëm interesat e tyre të ulta. Hazrat Suhaib bin Sinani radhiyallahu anhu ar-Rumi është gjithashtu një ndër sahabët e shquar të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur muslimanët morën leje prej Zotit për të mërguar në Medinë, Hazrat Suhaibi radhiyallahu anhu gjithashtu vendosi të shpërngule. Hazrat Suhaibi radhiyallahu anhu kishte nisur jetë në Mekë si një sklav, por me rrjedhën e jetës, me kalimin e viteve, ai kishte fituar lirinë dhe kishte filluar të merre me tregti. Ai ishte bërë tregtar i suksesshëm dhe kishte grumbulluar mjaft pasuri. Kur do të largohej nga Meka dhe do të shpërngule në Medinë, banorët e qytetit, pra banorët e Mekës, i thanë se me që kishte ardhur si sklav në këtë qytet, prandaj nuk kishte të drejtë që të largohej me pasurinë që kishte fituar. Prandaj ata e detyruan që të linte pasurinë e tij në Mekë. Suhaibi radhiyallahu anhu pranoi kushtin e tyre dhe u dorëzoi gjysmën e pasurisë. Por kur u nis për në Medinë bashkë me familjen e tij, e ndoqën nga pas disa kureshit. Suhaibi ishte një trim i madh dhe harktar i Zotit. Duke i parë ata, ai menjëherë nxori të gjitha shigjetat dhe shtroi ato në tokë. Pastaj ju drejtua atyre dhe tha: "O kureshit, ndajini mendjen mirë. Ju dini shumë mirë se jam shigjetar i Zotit. Nuk do të më arrini derisa të mësosen shigjetat, por më pas duhet të përballeni me mua me shpatën time. Prandaj është më mirë të mos më prisni rrugën,
unë kam lënë pasurinë time të mbetur në filan vend. Nëse doni, mund të merrni si shpagim. Pra, ndonë se ai sakrifikoi pasurinë, por me zgjuarsin arriti të shpëtonte jetën e tij dhe të familjes. Kur Suhebi radhiyallahu anhu kishte mbërritur në Medinë, ai i arrafeu të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë ngjarje se si kishte shpëtuar besimin dhe jetën e tyre në këmbim të pasurisë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e përgëzoi Suhebin radhiyallahu anhu për urtësinë dhe për zgjuarsinë e tij, sepse kishte bërë dhe tha se ai kishte bërë një marrëveshje të dobishme, kishte bërë një tregti të mirë. Me që Suhebi radhiyallahu anhu ishte mjaft bujar dhe ushtronte gosti sahabëve, Omeri radhiyallahu anhu kishte bërë vretje se mos përshpërdorte pasurinë e tij. Atëherë Suhebi radhiyallahu anhu i u përgjigj se unë thjesht po ndjek porosinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që ai më kishte bërë kur kisha mbritur në Medinë. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se më i mirë ndër ju është ai që fton të tjerët në gosti dhe përhap Islamin. Unë i përmbahem kësaj porosie, por nuk i shpërdoroj paratë e mia. Hazret Omeri radhiyallahu anhu ja çmonte meritat dhe vlerësonte karakterin e tij. Ai kishte lënë amanet që Suhebi radhiyallahu anhu të udhëhiqte gjenazën e tij. Madje derisa të zgjidhej kalifi pasardhës, Suhebi radhiyallahu anhu udhëhiqte edhe namazet e tjera në xhami. Hazret Osama radhiyallahu anhu ishte djali i Zeidit radhiyallahu anhu, sklavin që kishte liruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Osama radhiyallahu anhu kishte nder që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte shprehur dashurinë e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam e donte aq shumë Osaman, saqë mbante atë dhe nipin e tij Huseinin në prehër dhe lutej: "O Allah, duaj këta të dy. O Allah, duaj këta dy sepse edhe unë i dua." Por për sa i përket çështjes së edukimit apo porosive të Zotit, kjo lidhje personale nuk qëndronte as pak para tyre. Hazret Osama radhiyallahu anhu ishte shumë i ri në jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe kur ndroi jetë ishte vetëm 18 vjeç. Ai mori pjesë në shumë luftra. Në një luftë ai u ballafaqua me një jo besimtar, i cili me njëherë recitoi shahadetin. Por Osama e vrau duke menduar se shahadetin e kishte recituar vetëm nga frika. Kur Osama radhiyallahu anhu i arrafeu këtë ngjarje të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai u zemrua dhe aq shumë saqë pyeti se pse kishte vrarë dhe edhe pse ai kishte recituar shahadetin. Osama i u përgjigj se ai kishte bërë vetëm nga frika. Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti se aja kishte qarë gjoksin. Ai e pyeti sërish: "Pse vrave kur e kishte recituar shahadetin?" Osama radhiyallahu anhu ka rrëfyer se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam përsëriti aq shumë këtë fjali, saqë desha të mos isha musliman para asaj dite dhe vendosa të mos qelloja më askënd që reciton shahadetin. Mirë për muslimanët e sotëm që nuk u vën veshin këtyre porosive. Jo vetëm që ushtrohet dhuna ndaj jo muslimanëve, por ata po hahen edhe me njëri tjetrin. Vetëm lufta e Sirisë, e cila vijon për disa vjetësh, ka shkaktuar qindra mijëra viktima. Muslimani ka derdhur gjakun e muslimanit tjetër. Kanë vrarë duke ngritur shahadetin, po ata që i besojnë këtij shahadeti. E njëjta dhunë po shtrohet tashmë edhe në Yemen,
ku po vriten, torturohen dhe shtypen padrejtësisht ata që besojnë këtë shahadet. Allahu u dhënë mend muslimanëve që të mos ngrenë vetëm slogane për dashurinë e profetit sallallahu alaihi wasallam apo të sahabëve të tij, por të përmbahen edhe veprave të tyre. Në realitet, këta nuk din as abetaren e islamit, por në emër të kësaj feje, ata duan të shuajnë egon e të vendosin e përsinë e tyre. Në goje mbajnë emrin e Allahut, por shpirti i tyre është pushtuar vetëm nga dëshirat egoiste. Allahu i Madhërisëm ka dërguar Mesihun e Premtuar selam në këtë kohë që të ripërtëri druajtjen dhe takuan e Allahut. Muslimanët nuk mund të ndreqin gjendjen e tyre, derisa ata nuk pranojnë Mesihun e Premtuar selam. Ne duhet t'i përulemi Zotit me falënderim dhe mirënjohje që ai na mundësoi për të pranuar këtë prijes, për të pranuar këtë udhëheqës, të cilin ai dërgoi si shërbëtor i vërtet i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mesihu premtuar selam na ka mësuar pozitën e lartë të sahabëve dhe na ka porositur që ta ndjekim gjurmët e tyre. Ai na ka treguar shembujet nga jeta e sahabëve dhe na ka udhëzuar të përmbahemi modelit të tyre. Nëse ne e mbajmë parasysh këtë porosi të Mesihut të premtuar selam dhe të veprojmë sipas saj, mund të bëhemi musliman të vërtet. Mesihu premtuar selam ka shkruar në një vend, ai thot: njeriu derisa nuk më njanohet nga dëshirat dhe qëllimet vetjake dhe nuk i dorëzohet tërësisht Zotit, ai nuk mund të fitoj asgjë, madje e çon veten në humbje. Por kur largohet nga dëshirat dhe interesat personale dhe qëndron duar zbrazur dhe me shpirt të pastër në oborin e Zotit, atëherë Zoti i jep gjithçka dhe ja plotëson nevojat. Por kjo kërkon që ai të pranoj vdekjen dhe të mos friksohet nga asnjë poshtrim në këtë rrugë. Mesihu premtuar selam gjithashtu ka shkruar në një vend tjetër. Ai thot: bota është kalimtare dhe kënaqësinë e saj e shijojnë vetëm ata. Bota është kalimtare dhe kënaqësinë e saj e shijojnë vetëm ata që e braktisin për hir të Zotit. Ai që synon afërsinë e Zotit i jepet famë dhe lavdi në këtë botë, ndërkohë të tjerët bëjnë lloj-lloj mundimesh që të fitojnë një titull, ndonjë pozitë të lartë apo grad në shoqëri. Ata që dorëzojnë dhe sakrifikojnë çdo gjë për hir të Zotit, fitojnë nder dhe famë në këtë botë. Zoti vendos lavdinë dhe epërsinë e tyre në çdo zemër. Pra ai që sakrifikon për hir të Zotit nuk vdes derisa të fitojë disa herë më shumë se sa ka dhënë. Zoti nuk mban borxh prej askujt, por mjerisht shumë pak e besojnë dhe shumë pak e dinë. Allahu na mundësoft të ndjekim porosinë e Mesihut të premtuar selam dhe të bëhemi ndjekës dhe zbatues të sinqertë të urdhrave të Zotit dhe të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam. Pas namazeve do të udhëheq namazin e xhenazës së zonjës Amatul Majid Sahiba, bashortes së Çodri Nasir Ahmed Sahibit, i cili është zëvendës amir i Britanisë dhe kryetar i departamentit qendror të pronave. Zonja Amatul Majid ka ndruar jetë më 9 janar 2018. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. E ndjera ishte stërmbesa e Hazret Molvi Abdullah Sanori Sahibit radhiyallahu anhu, pra të sahabiut të Mesihut të premtuar selam.
Pas martesës së saj në vitin 1978, ata ishin vendosur në afërsitë e xhamisë Betul Fadl këtu në Londër. Ndjera ishte përpik në namaze dhe agjërim, ishte shumë e rregullt në kontributet financiare. Zonja Matul Mejid ishte një grua e sjellshme, mikpritëse, dashamirëse dhe e sinqertë. Në momente të vështira, ajo gjithmonë gjende pranë njerëzve dhe ndante së bashku hidhërimit të tyre, ushqente një dashuri të sinqertë me kalifatin, të cilin e kishte ngullitur edhe të fëmijët e saj. Gjithmonë këshillonte për namaze dhe mundohet të kontribuonte në edukimin e brezit të ri. Përveç fëmijëve të saj, ajo u kishte mësuar Kuranit edhe fëmijëve të mahallës, pra të lagjës. Në gjelsa salane në Anglisë mbante detyrën e shërbimit dhe zjafetit, pra të përgatitjes së ushqimit. Ndjera ka lënë pas bashortin Qodri Nasir Ahmed Sahibin dhe 4 vajza. Ish kryetarja e organizatës së grave dhe ajo aktuale, zonja Shumaila Nagi Sahiba, kanë shkruar se Ndjera ishte shumë e dashur, një person shumë e dashur dhe çdo kush që e takonte e dallonte këtë dashuri të ngrohtë në karakterin, në sjelljen e saj. Ajo ka qenë përgjegjëse për mikpritje në Gjelsa Salana për disa vjet dhe gjithmonë ka përmbushur detyrën e saj me sinqeritet dhe përkushtim të plotë. Ka pasur edhe detyrën e sekretares së zjafetit dhe ka shërbyer me përullësi. Allahu i lartësoft shkallët shpirtërore të Ndjerës dhe u mundsoft vajzave të saj të përjetësojnë dhe të përvetësojnë vetit të saj të mira, me që gjenazja është e pranishme, prandaj unë do të dal jashtë xhamisë për të udhëhequr, ndërkohë ju do të faleni brenda në xhami. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد